Një alarm për bombë në bashkinë e Milanos ka detyruar forcat e rendit të boshatisin ndërtesën. Pallati Marino u boshatis rreth orës 12:30 minuta. Sinjali u vlerësua i besueshëm nga karabinierët, për t'u përcjellë më pas policisë lokale, të cilat morën edhe masat e sigurisë. I gjithë personeli pranishëm u largua menjëherë nga ndërtesa. Mes personave që është dashur të largohet nga ndërtesa, ishte edhe kryetari i bashkisë, Giuliano Pisapia, që ishte në një takim me kreun e gjykatës, Livia Pomodoro. Zona e njohur si Sheshi Skala, përballë selisë së komunës, është rrethuar deri te monumenti i njohur si Leonardo. Krah asaj është hyrë edhe mbledhja e komisionit të sportit, e cila ishte programuar në orën 13:00.